Gjuri Shqipëria po ndryshoni sekretari të përgjithshëm të Partisë Demokratike, një herë është edhe Ministri i Financave Ridvan Bode, ka vjuar në komunat Udnish dhe Dardas të Pogradecit. Duke ndalur në realizimin e premtimeve që koalicioni i djathtë ka arritur në këto 4 vjet, Bode tha se antarësimi në NATO dhe aplikimi për NBE nuk do të ndalë kursin e reformave të nisura nga qeveria. Ai u shpreh se ekonomia do të njohë një tjetër nxitje në sektorët e saj kyç, si turizëm, infrastrukturë dhe bujqësi. Shqipëria e vitit 2009 nuk është Shqipëria e vendit më të korruptuar në kontinentin evropian. Nuk është më Shqipëria e dyta më e korruptuar në botë. Përkundrazi, reformat e ndërmarra nga qeveria demokratike shumë shpejt bindën opinionin e brendshëm publik, por dhe opinionin ndërkombëtar për ta klasifikuar Shqipërinë si i vendin më reformator në Europë në luftën ndaj korrupsionit. Dhe tashmë Shqipëria rritet renditet midis 60 vendeve të para, të cilat janë angazhuar dhe kanë arritur rezultate konkrete në luftën ndaj korrupsionit. Nuk do të ketë lagje pa asfalt, nuk do të ketë lagje të pasistemuar, nuk do të ketë fshat të lagje, shtëpi pa ujësjellës në këtë periudhë që ne jemi duke investuar. I shoqëruar dhe nga deputeti demokrat Edmond Spaho, Bode ka inspektuar më pas punimet në rrugët e brendshme të fshatit Stropck, investim që ka vlerën e 114 milion lekëve nga buxheti i shtetit.